Dialogu i lehtësuar nga BE-ja është i duhur dhe madje shteguri i vetëm i duhur dhe ne jemi të angazhuar të bëjmë gjithçka që duhet. Kjo është këshilla që sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken i dërgon Albin Kurtit në një kohë kur marrëdhëniet mes SHBA dhe Kosovës janë ftohur për shkak të vendimit për dinarin. Qartësi i sjell të gjithë drejt një të ardhme më të mirë. Ne dim se cila është alternativa pasi e kemi përjetuar, e kemi parë. Prandaj jemi të vendosur që të bëjmë gjithçka që mundemi për të mbështetur të gjitha vendet e rajonit që të ndërmarrin këtë hap. Kryeministri shqiptar në krah të zyrtarit amerikan kujtoi se pa SHBA-të nuk do të kishte Kosovë të pavarur. Të mos bëjnë asnjë hap të pa konsultuar dhe të pa koordinuar me aleatët tanë strategjik. Interesi i Shtetit Bashkuara në këtë rajon dhe specifikisht interesi i Shtetit Bashkuara për mbarvajtjen e punëve në Shqipëri dhe në Kosovë nuk është një interes i dorës dytë. Blinken përgëzoi rolin e Shqipërisë si faktor stabiliteti në rajon. Ashtu dua të përgëzoj edhe rolin e Shqipërisë nëse ka qenë një forcë për stabilitet rajonal, për integrim rajonal dhe progres rajonal. Kryeministri Edi Rama dhe njëherë i kërkoi Kosovës që të mos bëjë asnjë hap pa u konsultuar me aleatët. Nga veprimet e pa konsultuar dhe pa koordinuara, në base mund të fitohen ca vota sot për sot, duke e kthyer politikën e jashtme në një instrument politikës brendshme, por nuk fitohet ardhmja.